Donë se kërë ministri ka shtuar dozat e propagandës duke u krenuar për atë që sështë, të dhënat e qeverisë të ti janë kundrë këti optimizmi, të dhënat flasin për një mos realizim në 6 muajt e parë të këti viti prej 110 milion dolarës në tatime dhe dogana, plot 10% më pak se e prit shmërit, me mos realizime të konsideruashme në të ardhurat nga të vëshë, aksizat, minus 24.6%, tatimin bitë ardhurat personale, minus 22.4%, taksat nacionale, minus 14.8%, dhe taksa doganore minus 11.9%. Një tjetër zë ku shikohet rënje është edhe i rimbursimit të bizneseve me të vëshë, ku ndërkohë rimburson mesatarisht 555 milion lek në muaj nga 800 milion lek në muaj që rimbursoshin muaj të fundit të qeverisje së më pashme. Të lashet nuk mbarojnë këtu teksa tek sa nga të, të dhënat, ku të reguesi nivelli të konsumit, nivelli të ardhërave nga të vëshë është 3.2 miliard ose 26 milion dolar më pak se në të njëtën periust të vitit të shkuar. Gjithashtu, ndonë se kemi rritje të papunësis, gjithë një si pas instat, në nivelin afër 18% kemi pagesat e papunësis dhe ndihmës ekonomike përkastësisht 36.8% dhe 30.7% më të ulta se sa 6 mujori i pari vitit 2014, duke lonë më njarën investimet në palmat dhe nga të zyrtare flasin për mos realizim të investimeve publike me 20 milion dolarë. Deklarat e kryeministit Rama se ka paguar detyrime të prapambetur a 621 milion dolar nuk gjenët të mbështetur nga publikimet zyrtare ku theksohet se janë paguar 371 milion dolar ose saktësisht 22% më pak se deklarata e kreut të qeveris. E gjithë kjo fotografie ekonomike pesimiste sigurisht është gjendur në ndikimin agresiv të rritjes të taksave të të shmimi të energjisë elektrike të karburantëve, rënjës e investime vendas e dhe të huaja, rënjë konsumi. Në këtë kushte, ekonomia jonë është ës një e më larg mundësisë së shpresës që të lindë e lëre pastaj të rilindë